Që një shtëpi tipike gjirokastrite të fitojë statusin e kategorisë së parë, duhet të ketë fasadën dhe mjediset e brendshme të ruajtura dhe në morfologjinë e vet, si banesë dhe në mënyrën e jetesës në të, e më pas të përfitojë dhe nga fondet për mirëmbajtje dhe rindërtim. Sipas vëzhgimeve nga specialistë të fushës në shumë shtëpi të tilla, është ndërhyrë për efekt përfitimi, diktuar nga interesa zhvillimor të çastit, duke shkatëruar vlerat e ndërtimit dhe historinë e banesës. Por duket se tashmë kjo histori trishtueshme po merr fund. Duhet të fillojë shumë herë më shpejt, sepse ka ikur një kohë shumë e madhe, gjatë së cilës një pjesë e madhe këtyre banesave janë tjetërsuar ose janë zhdukur fare. Ka banese që gjenë mrekullira të qytetit, si banesa Loreman, po kështu ka dhe banese tjera, për shumë që gjenë në gomë në degradi, të cilët kanë qenë ose e të berat dhe përshumë. Që nuk ne paktën që i kemë përjetuar dhe i kemë parë, edhe brëndësinë të tyre, në kryohet në vetirë një të shtimë shumë matë, që kanë humur ato, lera që kanë pasë ato në brënde. A që më tërë pasë që janë zhvubë fare si arkitektuar, si volumër. Përveç kujdesit që duhet të tregojnë në vetë pronarët që aktualisht banojnë në këto shtëpi, vëmendje po kushtohet edhe atyre që mund të konsiderohen si të braktisur e që rënohen bashkë me vlerat që mbartin dita ditës. Financimet nga qeveria shqiptare dhe bashkia shihet si rrugë shpëtimi të këtyre vlerave. Vëmendja dhe financimi nga ana e shtetit është rritur, është përqendruar mjaft në mirëmbajtjen e rrugëve dhe në zhvillimin e në përkundrejtë si thosh edhe tipologjia e turizmit, tipologjia dhe asaj përcjellës së vlerave që kanë këto monumente. Ndërkohë edhe ndërmarrja ose institucioni që është lokal për monumentet dëmtuese, me sa kam marrë, është në përkushtim me aq pak forca sa ka. Gjë që është jo mirë. Duhet patjetër të shtohen forcat e thjeshta, nuk bëhet fjalë për çuditëra. Specialistë dhe punëtorë duhet të kenë më tepër në mënyrë që të përballojnë gjithë kërkesat që kanë banesat, sidomos në problemet e çatirjes. Aty është dhe pika e dobët e tyre. Nga drejtoria rajonale e trashëgimisë kulturore po treguhet kujdes jo vetëm për banesat e kategorisë së parë, por dhe për ato të kategorizuara si të dyta, por që kanë vlera të papërsëritshme.